E kare, që dalim live se do ja tallën kare. Ale na bëj zoti rris. Ata më qikra unë. Po, po doja, ti kemi cidra. Që do me vi? Ti e gjanë se nuk ti kemi. Ajo policia. Qa për i kare i ka lërë të motra. Rob dje i papam. Erdhëm, ti e në e gjanë sa. O kare që bone, atë kare. A erdhe ja? A? Hajde, kalo. Po ti qa ishe pak ti di kështë ne, rrot kare, që do me... E, thirre pak kamerë, nuk kare. Thirre pak kamerë. Allah, hajde si mina, bro, bro. Që do me pi? Qa? Ky është shqiptari i Kosovës. E ka kap milicia. E ka kap milicia, e ka arrestu milicia. Ke guava. Qa ke po në gjë, vlla? Qa do me hangër, qa do me pi? Ti je shqiptari i Shqipnisë. Shqiptari i Kosovës. Ky është, ky e ka djalë hoqë Daim Karin, Daim Lalen. Ka dal Kosovës. E, a qa ke Daim Lalen? Atë këntarin. Miq. Miq, djalë miqe. Që i qa syzë është ka, Dolce Gabeli. Po ka bel ashtu të kosh mirë. Po, A janë Dolce Gabeli, që Dolce Gabbana. Po është kjo? Ha. Po janë Carrera. A, sa të shkopin që ta. Faleminderit shumë. Kush me ma gjuni të rëndë, thuj për shke qi familjen teme. Sa kam me tallë me ta. Ky thot sa shqiptar. Ku është ti se nuk ka shqiptar? Atë fol shqip. Fol shqip ata valla. po rajnë shumë, O, rajnë amiko! Atë shqip Po rajnë shumë shumë. motrën, si pas po si dorë. Besa është robi jonë. Ai robi jonë çuna, shumë djalë i mirë. Gabeli. Ky vetë që gjon ka bel? Mos e sa se shani gabela, mos e shini ra, mos mos e shani za e ofendo tjetin, sa është i bjen vari kajn ma u ofendu tjetin. Çela në Barcelona. Prega, se ky sa rëp qi më bur. Ky nuk ka rëp qi mos mu prega, njeri me sedër. Ai të kuptu. Qa ka, mos e shani. Çela në Penajus. Mos e shani sa njeri serioz, sa me letra kurate. A njeri me lek me qana. Vlla, për punë e pilli, si ja ke bo, vlla? Si vin dy ata, sa vin? Qa menimi ke për protestën që bëhen në Shqipni? Këtë varikar sot janë. Dalin me mërë followers, sa. U bë viral. Vi krani valla. Balli i zi, thot. I nga njanit, i nga një rëpqimin në Kosovë. Ashtë njoni e ka emrin Balli, i nga nga ftyra. Si pjellë rëpsh është ai. Delere jashtë e qifsha, rap, ec bllak tash e qifsha motrën pjellë, Tirana. Ec rap qim bllak. Si e ka pa? Ec qifsha rap bllak qifsha motrën jashtë. Porosit e prap gabimin. Shku me familje. Më në prap qëtë gabim, se do të qi motrën pjellë. Shanje për mos bëllizani për gabeleve, lena edhe atje që atje tjetër a njeri. As mor, as Terezi, as Pili s'ka. Ke edhe gabel me sedër, a kupton, nuk janë këtë rëpshima. Si shit motrën pjellë. Si bëllizani njerëz, vari kari. Mos bëni përqaj racizën. E, e, Me rejqiner, ja, valla, sa kena shokun tonë. Valla, që do pish në i sen? Po na çet një kafe. Çfarë çat nusë? Nusën, a? Është pjesa më shoku në jetën reale Po kjo. një zbet na po. Thot njoni, thot pyte, thot, a është i virë që ke thy ba? Jo. Jo, a. Nuk je. Që disha. Tash të bëjna këtu, bëjna tash një selam. Kush e kyçit kaset. Ju përshëndesim, respekte, drejt për drejt nga Barcelona. Ka iku ai kamajeri. Ka iku kamajeri. E, thot njoni, thot që gjalloj pyetja, a pas e lexo mirë shqipen ti, a di ma lexo? Po lexoj që ju. Tha njoni, tha pyete, tha, a ma mirë ja boni, tha me kon pjellë ropsh, ja boni, apo fukara? Fukara, okej, bravo. A i qetë, këtu e ke qetë, bravo të kohë. Tjere pak. Thot i tjetër, thot pyete, thot, a ma mirë me ra për i shkamit e të vritesh, apo të hash ketimin, thot të të rritesh. Valla, jo ti Shqipëri pak e të kujto pak është më zor është për mua. Po, thot me ra për i shkamit e mu vra, thot, a ma mirë, thot, apo me hangër, thot, temin e mu rrit, thot. Ma mirë mu vra, vra, e qëllë, që është Ka në i zgjut, kë. Ka në i zgjut, për që të i bëjmë pyetje të forta. Për që të i bëjmë pyetje të forta. Vjen prap një pyetje njëjtë, thot pyete thot a je i virgjër ke thyba? Si? A je i virgjër ke thyba Qa thot. është virme, jo, nëse kujtoj. A je i virgjër thot ke bë tha. I virë. Zonë fu. A je i virgjër thot ke bë tha. Qysh thot virë, virë, qysh qa është? I virgjër, virgjër. I virë, A. se di. A je i shim thot ke bë tha. Po, kalë mësë Ah. Që punë është të fola sot? Halki po na kqyr. Se mi lip ti të gjeme më lip mu. Se sa do është e marrë mo? Si po duket vetja, ke 3200 vetët po live. Po rrjedha ala. Ha? Po rrjedha, po rrjedha. Thot njani, thot kur në qa moshe ke prish virgjërin për herë të parë ke thyba. Po jo ti s'po kujtoj. Qa në qa moshe ke prish thot virgjërin për herë të parë. Qa është emri virgjin? Virgjërin që e ke prish virgjërin. Virgjërin o vllai. A je i virgjër? E virgjër. Ha. Ka në vari kërës komplet o vlla, vari Ah, kërës. po kujton ajo virgjin, virgjin. Ha, virgjin. Qa moshe thotë ke prish virgjërin Ah, ke ka bë, a pa. ki ka pak, nasi Ke ki ka bë, pak. ha, në qa moshe ke prish me e Po parë? ka pak. Po po, në qa moshe ke prish? Se ku prish? Cilën mosh? Se ku prish, me që ku prish? Alo, si prish? E bre mos baj gore. Ah, Sa ka me dalë raku me da Minerva Media. Thot njoni, thot, kjo është pyetje se e bëjnë shumë njerëz. A ma mirë thot me ta qi bota motrën e ma qi vetë. Ha? Është mi qysh me çu. Me ta qi thot bota ma mirë thot apo ma qi vetë motrën. Pyet njoni që aty me koment. Atja. Qysh me noti? Po jo të ku ku me çta fjalë. Qyre më tha njoni që E ty? res ka folë. E kam primen. Po shkua shpejt na le. Po shikoj më sa shpejtën ti. Thot a me ta qi ma mirë bota thot motrën me ta ma qi vetë. Ti qysh thu? Në do bota çata. Bota? Bota çata. Mami, bota le të bëj që të Është i papam. Që do hash në një gjo? O, vlla! Ku iku, më? Tash ti ke lënë Kroaci apo je në Kosovë? Po shona. Ha. Shpani. Ha? Shpani. Ku i bje kjo? Kosovë. Nga Kosovë. Nga të Kosovës, ha? A janë jep në një qytetar? Ju të Kosovës. Kush ta ka vu mbi emrin? Kush më ka fut? Ha, Mbi emrin. Mbi emrin se kje, kush ta ka vu? Vet. Vetë. ja pas ka vu vetës. A me rëpshi. Po thot njoni, thot, ka na njëri mirë të njep ka, thot, respekte, thot, ta hiri jam, thot, kush ta ka i notin t'i shifte rëp, respekte, thot. Qysh më ashtu i qytet vetit ja çip? Thot marrë njoni, thot, ku jam, respekte për ty, thot, kush ta ka i notin t'i shifte rëp. Po që, ta, ta, ta respektu, po vlla, thuj faleminderit. Thëre t'ja prishi fytyrën, thëre. Thëre. O vlla, tu në puni që është ajo, vlla. Ku e gjetë këta, gjeli mirë. mo. Dhe se ma pak lirë. E pas ke gjithë, thot njoni, thot, dasht, që tha për pidhi mo, si ja qiva rë. Dashnori nga thonë, kështë ti je dashnori jam, po nuk e dini se unë ja shi familjen atij. A kishe pranu o vlla mu bë mik në shtëpi tonë? unë? Po më gjoj, hajde po iru. A ke ne ne kushin ne motër me ma bë për gru mu martu? Tash. A? Gjetur diçka mos arrit. Se tu mu martu, i kam qef të të racën e zezë. Maroj për të, ba, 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 ba. E zez për jashtë, pink pas pinki pas mbrapa. Jo, të zezë për jashtë pidhën e kuq më rejnë. Pinki. Pidhën. Po se s'vje që i kam aja, mërë ti ja shif sharëp në pjell. Që si rri rëpqini, që ti e mrenë. Hajde marë të shif sharëp. Gjej me një tash vet. Pidhi i rëpve. Ja se ka të forta kjo shoku. Ne, kush e pyet tash? Kush e pyet? Përshëndetje, ku je me ti? Mos me heke, heke të Çdo të punë. A bo serios Kosovë, pse si dhe ku je mërë varikash, pse si dhe? O, qa pjella, po Allah. Allah, je i martu kështu? A je i martu mi fiju, mi dashuru? Ka fiju. U ki fiju, a? Ku e ke nusën? Në nu dhe ty orë. Po ardha, e, a është e Kosovës? E Kroacisë, a ne i pilli mirë, si i marrë një pjellë të mirë. Ma që është? A, pilli mirë, a? Mashallah. A kene i flotë të soj? A ta këshyë mirë. Oh my god. You have Ma nice që në friend. trup? Ha. Jo thosh, është në një femën e mirë, më vlla, si. E, bre, mos bëjë. Si me ta qit, po s'm do t'i bëj gjë më vlla, ta shoh. E ta kqyri. Mos thash me maqinë gërma, thosh ta kqyri, a get mirë. Si shqipe na. O mos e o mos na pive cigare më vlla. Jo, problem. Po mos e pi cigare me life hopper, vari kars. Pije me stil varigarist. Se na qitë tabelën, pjellë rëpsh. Zona? Mos ban më rrët kare, se më qitë tabelën. A jo bre, karin ta. Pije me stil varigars. Vinë në qik. Qa pjellë ja vos në një shpull gres. Qitë tabelën më të shifsha rratë. Pjellë të tjera të të mos me ngërshtë. Se më bonë më kam ra audienca. Sa u rrugë për të shumë mos anis. Qyre ka qitë tabelën. I di se kjo mos anis. Oh, valla. Oh my god, so beautiful. E, më marku. What qa Mena gjumë të shpirë, pjellë. e si kua. Thuj më fal tash, thuj më fal se qitë tabelën, thuj jam pjellë rëpsh, thuj më fal. Jo, s'u e kurrë. Fal se e ke qitë tabelën, shtë kërko falje ta. Se ti ke tabela. Kërko thuj më fal, thuj jam pjellë rëpsh, thuj se qitë tabelën, fal thuj. Që e dorën. Që e dorën e ka se më qitë tabelën, barikars. Qyre ku e ke qitë që tash do për cigare. Jo, të se lexoj, si me lexu. Si me lexu. Po dare, do më pune gjë me piq. E më sa djali mirë, po lisa bëj shaka. Thot, thot njoni, thot besi e ka imi, thot respekt, e thot, edhe unë thot, ma gjypi Kosovë se jam thot respekt, dhe kush ta ka i nodin, thot i shkërdhef të rëp, respekt. Jo, s'u e kurrë. Sa më të maj po bëhet të më sa. Jo, ai që ashtu tha, jo s'di gjë, valla. Ai tha që ashtu. Trego thot gifteri, sa u ty. Si ja, rëp na thori tabelën kjo. A më kap se ike. Po ika bishe se cena këtu me bë, nuk kam keq për audiencën. Ika bishe. O çuna, ju të fa. Vetë ndaj, thot koqe. 1300 veta, po i kam të ne E, tamam o të më çuna, gjithë se për kene se. më se kene i varikar do tallim ka. Ky është ai si ai që vdirshë ti që knote, si e ka emrin ai. Ai më se po ti bë kongën. Si e po të bë, por me atë kongën. Si e ka ai jepku. Pa lema mos Po, i shaj, Brazili cop cop. Si e ka emrin ai më burr, si e ka ai, se kam harru. Marcelin. Po A pse ka doli Marceli? tabela më dha? Doli më se piu cigare, ky si ja qiva rap, ja futa me shpu piu rropsh. Ama me Marcelin, si jap shi çap buke po të kam, rri do të knu gjithë ditën. Po kush është ai? Ja ta shohim, pse bote si gango çfarë? Allah, O çuna. Amiko, A do lozi me dënime? Amiko. Mjau baba. E, o kozak, po ku je, bu, ku je? Po çka ke bët ka ra fama çik? Mua, 5.000 vetë në live mos e, unë kisha shpar 9.000 vetë, u tonë. Ke ra, ke ra pak, e qenë shumë i fort, ke ra. Unë, pyti qik gangon, ishe me 8.000 vetë para dy tish, me 17.000, unë pyti qik gangon. Iku Po më kam me pyes gangën, pyes ty. E që do me hangë? Ti ka mundësi unë tre veta kam live. Si mua pagato tutto, don mua tu orange. Un orange tu, un orange për mi, un orange për lu. Si si io pagato tu. E tu a që do me hangë me ti? E lui un caro. Un caro, lui piace caro. Si lui gusta dai caro. Që do me hangë me ti? Na merr në njëri i lojër. Uno chicken, pule e mi, mangio, Alita de pollo. si e cingo për lui, e un orange Ej, për a lui, loz me un orange- dënime, o fire. Nëse hum, ka për të majta i kalipiç 20 metra. Shkoje të vi. Ta do bësh? Me hyp kalipiç atit 20 metra. Mi hypëm tit. Po. Po merë, po ti që do bësh? Po Unë ty do- për denaro ty më shpinë. Po se kam s- denaron se më kish hypër. Sa e të ka Me rëp shtëpisë kam jam tek pull. Sa denaro as ma thonir. E, atë ka pshkur nërë denaro të drejtë. a. Jo mërë bu, qa budalli. Po edhe me më shurë fëmija ima. Ha. Si dhe po? Dënim, Ah. o një qeta. O Fabio na qeta, po ku je kur na ke thënë synë? E kozak varikarsi, do të më bën një meme të E, fortë. po rri më dha, pse na gacmon, unë nuk të ofendoj më dha, pse më gacmon më dha. Ha, që dënimi do bësh? Dënimin do them Fajri është më i forti, s'ka. ke për kozakun ti? Po ja, qa me, leja të, po leja të, futja në një lësh, po ati, se bo si gangstera i vari karsi. Ti e sha me rob të rri aty. Po rrotkaj, se se të çaj. Ta shia ta rrazën pill, po rri urt, me të bë me të zënë. Po rri urt, bo si gangster. Rri urt aty ku je. Rri urt, bythshir muti, edhe vari Kujto karsi se e edhe shaj bo unë si i të kujto fortë. ti si ha kaj për dy ditë. O rob të shtëpisë, ja tregoj unë karin. Hajde rob. mo, vëlla, nuk vim ka ty. Rri urt me mu, se s'po të gacmoj, as po të fol. Po Pse e shan o vlla? Po të rri urt, pra po e shaj që po ja bëj para prit, që më lere hat mos më gacmo. Rob çimi vetësh, ai mirë o A mirë, mirë më të shifsha rob, mirë më s'ki me rap. O fajr, e tu e heq atë e fajr rob të shtëpisë, tu më shajt në shtëpi tate. E s'po du me të pa. Po bishe, nuk u këtu te live im, unë unë nuk le njeri me të shaj tyre. Jo, Edhe jo, me- po s'ke e lale se ti e shaj Po si e le pra të pjedh motrën me më shajt në shtëpi tate. O tu tul ty rob, jo mu se nga live jo të më shar. Okej, më fal. Ty më falë dhe ti. Ik më legen, veç mi them falë. Falë kjo si thash me të shajt, legen. Do me rob Pra se shtëpia. shajt e para. Le e burr tani me u marr me të na. Le e fajr e burr të bëj muhabete, po çka ke me mua, s'gacmoj e burr. Atë kam ul në Pse herë. e shajt e makar? Po më çau karin pra çfarë, më gacmovi. E gjej këto të lodh me ti e varikar. Rrise i thash fajerit më vdek familja, ta hyna në shpulla rëp. Se sa do, e kam pas shok fajerin, sa do që jena zi herë, po e di ky që unë E, se kam lënë Ata shterë. bëjmë lojë me dënim. Po ky e djali i keq rëp, se unë për herë e kam për krakët. Okej, do ta bëjmë kështu lojën. Nëse hum unë do thoje ky 3 herë jam rëpçimi i TikTokut. Po unë me ti do thosh 3 herë jam varikar si TikToku. Po jo, burr, se s'tem unë ashtu dënimesh. A, Dënime bishe e ke me i hyp kalipiç, me hyp kalipiç, a, a do me u bë meme, me blloku tën TikTokun. Hypi unë. Po ti po. Zebe rëp që hyp. Po ti po. prishe po do lojën. 3 herë jam varikar si TikToku. Jo, jo, nuk them ashtu dënimesh, bu tani, unë s'po t'jap dënim ty më bish. Unë un do them kështu. Jo, unë do them kështu. Ë Fajri ma ka shkatru karrierën alla. Më ka ullë në tokë. 5 herë me të madhe, këtu në balkon. Do përtas me të madhe. Ja, i ka rënë shoku, ja, ja. Ja, jo, i tjetër. Are, re, qifsha, rap, dil jashtë, pjedh, rap, qifsha motrën. Dil jashtë, më trega ti mu, pjedh, rap, se atë jashtë, qifsha, rap. Vlla, qifsha, rap, s'ke rrjet, s'ke rrjet. I këse va qif motrën, pjedh. Rap, qif, dil jashtë. Qifsha motrën. 5000 veta më shkoj live jo Fajr. Unë kam 7900 për të punë, po puna është si ta bëjmë. Ha, Vllai, ky dënimi që po të them unë do bllokote TikTokun. di mire, rëpësira, su qiva motrën, që u qiva rracën pjedh. Kalon Jo, pra. do rrini mirë, O Vlonjata, do na marrësh i lojë o Vlora. Ola, syna më lajk se syna dje gjithë ditën, ja u qiva motrat. O batje pjedha e ropsha. Ti ku e skuthi o Fajr, ti ku me stiler. O amigo, hajde më, ja se ka çantën bukari. Po ka i gjetë çatë. Ka të bërtalli karin me të, është tip rëpçimi, tip mashtrusi. Ti pidhropshi. Vari karin, po s'du me po gjesët, ja fus në një shpull vari karin, sa thotë që shi qeti këtë vari karin. E, Rëp, do bëje keq. Pa ja, ma pa i këta i kaj, s'pa me sa që na kur do me po mime me zërë me njerëz shkruar për të lodhë. Ka për prej flok shubu. E, që ta bësh dënimin? Kam shirun më dha për shta njerëz. më. Hajë më në dhamë, rëp, hajë në dhamë. Më shirë më s'kirë, në dhamë Ti hajë. s'ke mëshirë për asnjë, po ti s'ke byll me na bë gjën e tjerë. Po legen. S'ka njeri më të pa mëshirë që më dak. Tu i pa tu dek që aty nuk ma kari. Qa është kjo pillë mo dhe kur maro kjo më vlla? E 13, kur? 6 A belon, dy lojsh. Kush kanë dy loj pari? Mirë po dënimin ti që ta bësh? Unë do them, do dal në balkon të bërtas me të madhe. Na ka marr famën, na ka na ka shkatru të gjithëve. Po Lena marr atë sa të di gjithë Shqipëria. Pa hajde, hajde, rëp, se është dënim i bukur. O çuna, kret bashkër, ma merrni jamani i Ai lojë. dënim fort ki me dal për në tritare, ki me thon Fari është më i fuqishmi i TikTokut. Po, rëp, Tre herë më të madhe. tre herë me të madhe. Hajde, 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 herë treshe çuna, vetëm like. Për të lartë. Bëni pak like se na ka dal tabela. Përse e O çuna, kret bashk, kret bashk, kret kret bashk, kret Ti bashk. është jep ko me rëp shtëpi, flak. Dënim kot. Po ky Aleger më por se ky s'bë E, dënim. ce, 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 tre, sho çuna ka me hyp kalipiç të ai, mër, a, manër. Haj, haj. A, man, t'ja hypim kalipiç, rë. Po çuna, nër tre, sho e dër pjetra, o pa blok, a, man, em nimoni pak, a, është ai Big Man. E mos e lejmë na mor lojën ky O, premium. Euro si. Që e live in Big Manit o Eder, se kam e më gjujtër. O u, se ra man t'i hypi kalipiç atitër. Ku ka shanse me mor njëri lojën mua. Po qa të thonë, ke me hyp kalipiç, më vdek familja, shtash. Kalipiç! Po çuna, futu një herë gjithë bashkë në aksion. Hajde, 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 hajde. Hajde, hajde, o Eder, aman e qëja live në qatit, vetëm këtë do. Ju shiva rap njerëz diqen e rom. Nuk ngjash, nuk ban, nuk ban, e se u shiva rap. E, si ka mundësi më shkovi live i 10.000 veta live, qa u bërë? Se mas të Pa e ke shabë. moderatori ka ardhur, se s'është tu mja u qiva. 10.000 veta live s'kisha pa në i herë. Jo dhe ropsha, tani jo dhe mendje rëp qima, kala me kurva. U qifsha rëp në bjell. Dil jashtë e. Po çuna, 20 lule, kalipiç, kalipiç. Po çuna, krejt bashkë. Ta qifsha Moskov Kazino, më i forti i planeti. E mos e me marr lojën ky, se i qiva mot, pastaj i shajta me motra me rëp. A gjo mëre. A ke telefon ti e kar me internet? Kar. E u qiva rëp juve, u qif zot. Pjetra, ba blok, ec, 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 o Vlora. E meritoj mi loj me rëp shpije. O premium, ec. O çuna, mos na lëre me na marr lojën që ky, o me X. 47, a futja e herë më nërë dysh, mos na morë ky. Ky ordiner. Bravo Antonia, hajde çuna, mos na morë lojën ky ordineri. Jepi çuna. Jepi çuna gjithë bashkë, Fabio, myte, myte këtë barikar se. I dham fam kot. Gjizire si e fuks. Jepi çuna gjithë bashkë, gjithë bashkë, gjithë bashkë. Hajde, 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 erë dysh, mos e leni të E na tek thotë, loja, mos- sa ta dish. Tek lojsh që ka o çuna. re. Po, hajde çuna, jepi gjithë bashkë. Hajde, o çuna. re. Hajde, mos e Kujdes se leni. por sa shumë afër, por a, a shumë afër ka me na marr lojën. Ka me na marr lojën, bravo, kujdesi, kujdesi. Karin pjell. Me shku kok kok me kozakun, që ja motrën pjell. Antonio Flori, se ko që ky. Enkil. Fabio Florida, Cristian Heja, Vaj, pas ka qyte që ke Esmeria, Respekt i rujtë zoti, që ke tjetra e huja se di emrin rëtë. O çuna. Po, po, po ta gjej luksin. Po bon live. Ik ma qifsha rap në pjell. E ka ra qifsha rap del jashtë. Qifsha rap. Janë protest për ato barikaristat që dalin aty për famë. Se na kanë qa karin. Do dalin protest të po të po video barikar të po story. Si pjella të bukur. Del se pa qie rap të edhe ty, del se ta qiva motrën me din, ta qiva motrën. Del E, jashtë, se, se, qifsha rap, emër rap qim. Del jashtë, pjellë rap. O çuna, amaner. Po gjej këngën e ponit. Pjellë rap ti që në rumë. Njerëz barikarin. Best friend, ta qift motrën, ti qift në rabat, se ta qift motrën ti best friend. O çuna, ec, po e vuna këngën, polifonia, lava. Po, çuna, do harë kokë kokër, por me rëp shpjetën, na mor lojën. A se do dole tre herë në dojtarët për ta, se ta ishin nga live i këtë barikars. Do bëje tre herë, do thoje, faja është më i forti. Për ta, se Florida, hajde plak, një mëne pak Floridën çuna. Një mëne pak Floridën çuna. Hajde, hajde. Dhe se i gjujnë fund, tani futuni gjithë bashkë. Futuni tani gjithë bashkë, futuni pak, shputuni si për i gjujnë fund varikaristit. Ka vrit njoni ku i ki dashurinë? Lera për mos i lexojmë mesazhin. Hajde çuna gjithë bashkë, tani në dorez, dorez, dorez. Tani çuna gjithë bashkë, në dorez, në dorez, dorez. Se leni për zotin. Jemi me që lini pe gjujtin. Kujdesi, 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 se keni gjujt dorez, mos ma mor lojën, varikari në rrugë. Bravo, ju rritë zoti i madh, respekte. Hajde kar, bëje dënimin. Hajde sport aty. Vetëm me Eder Pjetra të gjujt. Mano gati legend. Fire është më i forti i TikTokut. Fire është më i forti i TikTokut. Fire është më i forti. Ik, ik, ika, ika. Ika, Pse? Na më ta marr. Ja pra. Po ai e ka del aty për ty më të madh, të shohim na dëgjojnë njerëz ose dëgjojnë. Po me rob shpje ka njerëz më vdek familja. Një. Jo, hapi. Po për kokë çunit ka se s'do tregoj kamerën e shtëpisë ku e kam, burr, se të më hedhin një tritol këtu. Je frikë sa shumë. Tani jo bisho jam të ta maj dënimin, bro. Hap lojën tjetër. Bëri tabela, aj. Po çe kojni të pimër, por se del kjo tabela, na rrujtë lesh. Mos kesh arkar. Hi. Hi, From Russia, Ukraine. Karin ta kam shtin. You live in uh, Ukraine? Yes. You? Fantastic, Kari. You are kurva in Ukraine? Chu? You kurva? You? E, si fsharë. Pse dorë që ka tabel prapë, po, vari kari. Se mos pi cigare prapë, për rrot kari. Jo, cigare, s'kam cigare, mishi do kam dorë për cigare. Kar. Ti bën nervoz tash. Kam bën nervoz, na plasi kari. Ti ma nxorre tabelin, fillim tani shi si del shpesh. Deri që që marrë, që sa afër, më shumë jo. Kan pin hashash thot, ka pin hashash. Kush atë pi më? A bone gisht me si të legena? A bone me gishta? Së bovari kars. Del marë qifsha, rëpse na qave kari qifsha modre. Del jashtë, hajde këtu komike qifsha ta fusi blok stash. Qifsha rëp me audiencë tane, qifsha modrat. Pa të digjenera kozi, del jara qifsha rëpusër, del jara qifsha modre. Që na rrege qasme në Amerikë, ta qiva modre. Pjedhë rëpsh. Ja ma se gjena me gjysh po. Ja ma se gjena arbër, s'pan rrët karë. Sa hera garë, se s'jena nga ata njerëz. S'jena rrët kari, shtone, rrët kari. E që arrim të bo shaka që shtone, si që na. Gjyq shpollë, tregoni 13 madh me gjyq shpollë, pa që na o karë. Alla karash. Se jam ashtu unë, se jam këtë pjedhë ropsha se që shkeli me gamë. Që këta belë se dore se ja qiva motra. Respekt, respekt. Qa e ki atë? Po si gjo? Qa të kam unë ty, thojnë? Ha, Qa jena bashk, asi se një thash. të re, po nuk është vllai, unë nuk tjetër vllai. Po, vllaj kari. Ku të bëna vlla ty më kar? Vllaj karit, pallkarit. Ha, kos... Mos ha, kari, s'më ka dalë tabela. E, atë ta bëjmë i lojë tamam, më për të bukur, më Po i ka parfume. vlla s'po dënime di. Me rëp shpje kam për ta majt dënimin, parfume, më vdekshin rëp. Nuk Dy po lojë. dënime të forta ti o shoko. Po bishe do maj dënime po të mërë. Ape më burr. Qia rëp, se s'ke pa njërë keq. Nëse na vret zoti. Qa jo, jo, po për çfarë dënimi? Në parfume, o bishe, do do çojmë kom mes shtëpisë, e do them në gjë për ty që je blindi. Asi gjos do thush bëne dënim më të fortë. Do ta çaj do pish Po bëj vez. pompa pra o bishe. Pi vez. Po nuk pi vez do. A, rri pra, kari pio. Po bishe, të bëj pompa më zemra vllai, 20 pompa tamam. Je go lale i ka nëse s'ti kem të rëzi o shok, do më kap në gift. Çi dhe ka giftin, po hape lojën, mos i qiro, hape A dy do bësh lojë. në lojë të fortë me dënim? Hape apo- marrë frikacak, a ke frikë se ta shkatroj karrierën? Haper. Hape los kundra Na do të lojë me. muti, o shok. Hape lojën, ta shkatroj audiencën, le ti kesh 10000 veta. Të fiki o budalli, tu los me A King. do bësh në lojë tamam apo jo? Ka dalë kjo, na Hape. kanë çka kar me këtë protestë, ato pidh ropsha, dalin të postora, na kanë çka karin. Dini janë protestë, bëni rrëmuj, mos na dini të na bëj xhiro se na keni rrujt karin, pidh ropsha. Na keni qa karin, na keni qa, gja Rama ik, po si Rama, o rëpqima, se kam bo be unë. Si Rama me ashtu, me atë lloj pa- me atë lloj proteste, të bo kot muhabet, të pi të pi birra, rëpqira. Lema mos i shaje burr njerëzit, bën kanë punë E vetë. di karin. Ha, si do e bëjmë? Hape pra lojën parfuma, dy lojsh. Po jo më për çakota Po me vlla, me. hape se zgjedhim dënimin, po se s'pres më besë, s'jam legen. Shi ja rëp, të bëse kalama. Ço Hape po dënimi ke. pra, ço dënimi? Hape se ke, hape frikacak të shkatroj karrierën. Ti ullim tok ato numrat që ke. Okej, Hajde, e bëjmë hajde. kështu. Do lyesh me miell. Po jo më bishe se s'jam klevis shela, unë me mlyti mu me mjedh, o bish. Shkjo fytyrë, ka kushtu Okej, shumë. po e bëjmë shumë, dënim fort. O do thushi tre herë jam gujoshi TikTok, si do Jo, më bu, e, po lema se s'bëjmë kështu dënim, na, do bëjmë ne dënim tamam, pa do të tallësh karin tani. Le, bu, bëu jo Mirë, po do serioz. them kështu, do them kështu, do thush kështu, jam lëpirësi i Samit. Po. Hajde. Hajde, çuna, ti ke me ip kalipiç Po, aty. Okej. Rop pille se ma dënimin tek loj, me dorez me gjitha. Po. Ash i shajt me ropa se ma dënimin, hajde. Hajde, hajde, hajde çuna, më ke latri, jam parfuma më i shifsha. Hajde çuna, gjithë bar, gjithë bar, gjithë bar. Aman eri hera burtë aty. Po humi çuna të thoj tre herë jam lëpirësi i Samit. Ku si thash të thoj më ka qi Samin, më mirë. Jepi çuna gjithë gjithë me parfuma, me parfuma. Shirë mu, dhe mos fol ashtu e burr. Hajde çuna. Në angri ka, rriveni e këtë byth qinë se na Hajde çuna gjithë bar, gjithë bar, gjithë bar. Vetëm blek edhe sherë çuna, gjithë bar. Eci, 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 eci çuna me parfuma. Bravo e hongsha zemrën. Bravo e hongsha zemrën. Joni, Florida, Gojani, I, Ibra. Respekt, ju rritë zoti familjen. Big respekt. Thuj faleminderit gjithëve. Shumë shumë faleminderit, shumë. A, okej. Hale çuna, vetëm like edhe share. Thuj, thuj ju gjithë, thuj, kush është ke live i farit, thuj, ju rruf shakarin. Hale çuna gjithë bar. Eci çuna, eci, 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 dënimi është do thoj tre herë jam lepirë si Samit, po umi. Që më të vije Sami gjuje ka unë. Llove, kjo bilbil, aman e bilbil gjyni dorez, më nimoj. Atë gjujtë Sami, o ka me privat. Po mi më letë gjuj se mi ashtu zotin. E, pa Aman, o elektroneza, do do të bëjmë reklam të elektro të Do në faturës. Nënë e motrë, po ma rafer. E çuna, hale gjithë bashkë, mos e leni, gjithë vetëm me parfuma. Po humi ka me thonë tre herë jam lepirë si Samit. Jepni çuna gjithë bashkë. Bonus mision, Eci, o çuna, çuna eci, duhen eci, njerëz eci, ndryshëm, eci, nga i Benzema. parfum. Myte. Me parfuma, mytja, mytja, mytja. O elektroneza, prit, duhen njerëz ndryshëm. Eci çuna, eci gjithë bashkë me parfuma. E si herë pidh rrafsh me këtë foto, dil Prit, o jashtë. elektroneza, o Tepelena, prit, o karderat e Tepelenës, duroni. Duhen 100 parfuma, o Tepelena tani. Tani jepja godit 100 parfuma. Këtë bash, duhen 100 parfuma të moshate, o Tepelena, myte, myte. Myte thot. Hajde çuna gjithë bashkë, vetëm like edhe share. Eci, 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 pumi do thoje tre herë jam jam gujor si i Samit. O na e mori me ner familje, çuna. Na e mori robt e motrat. Na e mori çuna, hyni gjithë bashkë me parfuma. Sa parfuma duhen? 100. Futuni gjithë bashkë për 100 parfuma duhen, o çuna, shpejt, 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 edhe 80. E 80 parfuma, jep një, jep një, jep një, jep një, jep një, jep një, hyni gjithë bashkë. Hajde 10 njoni, 5 tjetri, 7 tjetri, hajde si i bat. I bat çuna gjithë bashkë, i bat me rëp shtëpie. I bat, i bat, se mu që më karanta, pjedh rëpsh. Hajde çuna gjithë bashkë, gjithë bashkë, eci, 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 eci. Allah ju pof zoti. 43 euro, sa shumë më pidhi motrës. Tani çuna gjithë bashkë, gjithë bashkë. Po humi ka me thon tre herë jam jam lëpirë si Sam, ta bëjmë Tani meme. në ërdysh, oke. Ta bëjmë meme se e ka deklaru për Samin që s'ka desh me ashtu. Hajde çuna gjithë bashkë. Tani në ërdysh. Tani, tani, Arlind. Mos e leni robt e motrët, mos e leni. Tropoja, çuna gjithë bashkë, Florida, Bimbi. Heci, heci, e, Altini, jep një çuna, jep një këtë bashkë, këtë bashkë. Këtë bashkë tash në herë dysh, në herë dysh, në herë dysh. Dilni në protest, ka më kam ishin protest, të dalë të bëj gjira të hedh story. Protest quhet ajo kar, të dalë aty të pi birra, të pi limonata. Heci çuna gjithë bashkë, gjithë bashkë, gjithë bashkë se na iku me rëp shtëpia. Jo, jo, jo. Jo, jo vetëm me doreza, kështu me me parfuma çuna, me parfuma. Me parfuma se na e mori ordineri. Na e mori ordineri çuna. Po mirë më ti, ti, ti arbër, unë ty të kam fullor, hajde rri fullor back pra, me se na gjuke kundra, na plasi kari. Na plasi kari se na gjujte kundra. Po ty të kam fullor, plasi kari, rresh aty fullor back pra, na plasi kari. Se gjujte kundra ti, shiku ti turri shqiptar që tash. Ty të kam edhe fullor, na gjuke, për, na gjuke kundra, na plasi kari. O çuna, jo, o çuna, vetëm me parfuma, më por jo me lule. Me parfuma çuna. Ta shi, po se ku me ta shi motrën tonë, o ti Milka, ta qifsha rëp, ti qifsha foshnjet e vogla. I gara qifsha rëp, rëp qim, se ta qiva motrën, ti qiva rëp, shlëni dorezën. Grazie mille. Shlëni dhe grazie kari. Hajde çuna, gjithë bashkë, 43 euro, vari gari, qifsha rëp në pjellë. 44. Qifsha motrën pjellë, rëp qim. Hajde çuna, gjithë bashkë, shlëni dorezë. U qifsha motrën ju që më dilni kundër, ja, u qifsha rëp në pjellë. U qifsha rëp, të hajtë ju respektu, t'ju këthy fullorën, ju qifsha motrat. Heci çuna gjithë bashkë, e shlëni dorezë, shlëni dorezë, Florida. O Florida, shlëni dorezë, burr. Florida, çuna. Shlëni dorezë se ikën sekonda. Hyni tani mërë për se s'ka ikë shumë, për se 300 pikë para është, thoj tre herë jam servili i atij të Samit. Jepni Jepni çuna se na mori lojën me rëp shtëpie. Shtoni dorez, bravo Ibrahimi. Një mëne çik Ibrahimi në Florida. Florida çuna, futuni. Futuni një mëne çik o Ibrahim ta rujt zoti familje, respekte. Avdyl, hesi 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 çuna, Hidro, respekte. Jepni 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 tani shpejt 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 se ja morët. Ja morët me ner familja edhe 100 pikë. Edhe 100 pikë mor. Edhe 100 pikë shpejt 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 çuna. E ka por jeni me vonesë vari kajnë. Pa e ka Florida por ti e gju vari kajnë njerëz gju në bor. E ka por se vari kajnë ti gju kusa për gjujtë por. Vari karët. A gjuje por që tash por na leni për 100 pikë. Hajde 1-0 vari karis. I kotroni, i kotroni për qirë. 1-0. E, të çuna, loja funit, rëp. Pa çfarë por 5000 vari veta kajnë, live por ti jeni, Florida, 5000 ti gju ka derra. kusha. Ti gju shqira, si gju kastritë, por gju kusa për gjuj. Pa gjuje por i shifsha për 100 pikë por. Sa i bin 30 parfuma vari karë me gjujt. Vari karë. E tjera se të shiva atyre, pjedh rapsh. A dhe ikse ta qiva mo, ta qiva foshin, ti shiva, ti shiva këtë gjini fëmërore si i kem fis. Ti shiva rëp, ec shifsha rëp jashtë, pjedh rapsh blok. Hec shifsha motrën jashtë, shifsha racën pjedh. Hajde çuna këtë pak, hajde mos ta moj lojën ky vari karista, por qia rëp në pjedh. Ta kam qi motrën pjell, ty ti kam qi ta në rëp të shpis. Ty big man, ta qi motrën, ti qi këtë foshnjën në pjell. Ta qi foshnjën e vogël. Ti shkërdhej rëp, ti u qiva motrën, po rrini mirë, pidha ropsha. Hajde çuna në herë tresh, tani gjithë bashkë. Mos ta leni me na marr lojën që ky marr por sa është turp me ner familje. A është turp me të marr lojën që ky bëllshima, por futni që tash në herë tresh. Thoje tre herë, mos i gjuni, pa koj po më ha kajën, ta qi motrën, ti qi rëp. Po më ha kajën ka unë sy për gift, unë hy me mor lojën. Më ha kajën mu për gift, të ka, unë s'kam hy ta natën mram. Ta në ditën, ta natën, ku më ha kajën, mu kam punë tjera, o kara, sa plane kam unë. Sem kozak braçe, o kara, sa ha buk me TikTok, o rrët karash. O kara. Ku ti një gjanë si qa bëj unë, o palla karash. Po ta qift motrën. Ta qift motrën, ta qift motrën kari, ta qift mbesën, ti qift foshnjën në pjell. Ti qift ata në rëp të shpis. Ti që the po kari, po ta qift motrën, ti shkërdhef të rëp. Ta qift këtë mbesën e që të kesh. Shkruaj dhe se ta qiva motrën. Se mike. Hesi o çuna gjithë bashkë, mos e leni këtë bësë qimin amorë, ju qifsha motrën që që më gjuni kundra, që më keni natë. Edhe ty që të kisha follower ty Arben, hajt qifsha rëp me gjithë gifte që më ke gjujt. Ti qifsha ta në rëp në pjell. Ta qifsha motrën, ike dhe hangër blok, ta qiva motrën. Ike ta shi qifsha, s'po përnem as emrin. E të kisha dhe follower mërë ta qifsha motrën. Ta shkërdhefsha rëp. Ti shkërdhefsha ta në rëp të shpis, hajde dhe ti pjell rëp tjetër blok jashtë. Hes qifsha motrën, rëp qima, shkani luni me në event tjetër. Qifsha rëp, do çuna gjithë bashkë, sa pikë na duhen? O, duhen 500 rëp. 500 kështu pikë duhen gjenda, pjedh motra, parfuma. Këna hap loj me parfum ki 500 mërë bur. Na qau karin. Hes jo çuna gjithë bashkë, gjithë bashkë, gjithë bashkë. Hes edhe 200 pikë na duhen, 300 pikë parfuma. Hesi çuna vetëm like edhe share. Po që mërë blok se ta kam qi motrën dhe ty, që ta qiva mbesën. A gjune i rëp qimi, i rëp motor shkërdhymi, ja qifsha motrën. Ja kam qi rëp ati, na që më gju kundra mu, ja qita në rëp. Ja u qi motrën, dhe ti maj me emër, dhe t'ju qi rëp. Shia I love myself, jo të qifsha transvestite. Edhe ty Esmereja ti qifsha ta në rëp, ta qifsha transën e motrës, ti qifsha ta në rëp, se pas ke ftyrën si transvestite, të qifsha mbesën. Shkërdhefsha rëp në pjell. Shkërdhefsha motrën bje pjellit, ta qifsha racën. Ripa parfuma, që ama i transvestite aty shi si e ka ftyrën. Qifsha motrën pjell, ta qifsha racën bje pjellit. Ta qifsha motrën, u qifsha rëp njerëz diqin në Rom shqiptar pjell ropsha. Qa ftyra shkan, shi qa rëp qima, shi ky rëp qimi, shi ky tjeti ilegal. E ka rasa po ta qi motrën aty ersmaj. Po ti shkardhej rëp, ja u qiva motrat, ja u qi rëp. Ju gjuni kundra, unë ju qi motrat, ju shaj me familje, me farafis. Edhe ty ilegal, ti Ismail, qa ka ja, pjesë self. O të qifsha që transvestite, ky park mi, ky tjeti me deg, o të qifsha rëp, Darlin, ta qifsha motrën, Merka, ti qifsha qa kem fis. Motër qiva. I qiva rëp, pjelli, dishin e rëp, ato gjujnë unë i shaj me rëp me motra. Shkardheva rëp. Plas, e ka qifsha e rëp t'jash, ec pjell rëp, blak. Hec usër qifsha motrën, motrë qim, për jashtë. Qifsha e rëp në pjell. E hajde t'ja morim lojën çuna se kena kohë një minut. Një minut çuna, gjithë bashkë. O, kush do që ka gjujt kundra, ja qi motrën pjell, kush do që tjetë që atje, ja qi familjen. Ja qi të në rëp të motrat. Kush ka gjujt që në kundra, ja qifsha rëp. Ja qifsha familjen, farafisin ja qifsha. Për i nati. Prej nati. Se kam prek në Hajde çuna, jepni gjithë bashkë. Qifsha se që nasi gota. Jepni, a? Pa më plasi kari. Heci çuna gjithë bashkë, gjithë bashkë, gjithë bashkë, gjithë bashkë. Mos e leni, ja qifsha motrën që thot mos gjuni, ja qifsha familjen, ja qifsha rëp, ja qifsha mbesën, ja qifsha foshnjet. Rëp më pjellë ai se s'gjun, bro. Ai se s'gjun është i shajtë me rëp. Ha, ju që s'keni u qifsha motra që thuni mos gjuni, u qifsha motra, dënimi s'kam për t'ja marrë, kam për t'ja marrë dënim, se kam bë be. Vari kari. E kam për t'i shaj gjithë që ato se kanë gjujt kundra meje. Këtë kam për t'i shaj. Futi në çuna që tash. Ha qifsha rëp në pjell. Me gjithë rëp qima që gjujtën kundra që ne, ju qifsha motra, që keni gjujt kundra, ja u qifsha familjen. Ju qifsha rëp mbi pjellit. Qa ka gjujt kundra, ja qifsha rëp. Qa jeni qëtu që thuni mos gjuni, ju qifsha foshnjet. Ju qifsha motrat, ju qifsha rëp. Ja u kam qi motrat, ja u kam qi rëp. Kam 3 vjet që talli karin me ju, ju maj mas vete talli karin me ju. 3 vjet kam që talli karin me ju. 3 vjet, hajde tani kopjo, ja tani kopjoni pidhën e motrës juj, tak. Tani kopjoni pidhën e motrës juj, tak. Sa kozagi ju ka dhënë juve, ju ka dhënë gallata. Tak, mbylli live-in, unë tani jam shqipni, as më shqipni mos sonde. Ikim, se kam punë plako. Kam tjera objektive. Prisni kozaku, se bjo bë gallata kozaku. Prisni. Rrini si rëpqima tani. Rrini si rëpqima. Këtë që kanë gjujt kundra, ju qifsha motrat edhe rëp. Ja u qifsha familjen. Ja u qifsha rëp. Edhe ju që keni thanë mos gjumë, ju qifsha këtë që keni. Qatë respekt që keni pas për mu, ja u qifsha motrat. Ja u qifsha rëp. Ju shkërdhefsha mbesat, motrat, farafisin. Që t'i mëj dëra shtëpisë. Lene marrë mos ja luj se pe ja qi rëp. Okej, amigo, amigo. El pollo can kill the dog. Okej, se go, go, mia, për në don't like. Ha, si, lene mos e luj erë kar. Rrët kar, se pe ja qi rëp me gjithë qenë, se pe ja qi motrat. Pa ek ma sevap kar, se pe ja qi rëp, si më nga gjati të rrët kar, se ai flet ma mirë se ti se unë. Qifsha qenin ati. Kar. Pas ke gjena sevap. Ti e sevap për vetë rrët kari. Pall kari. A morë dhe së dhe ju, qaj keni gjujt që një kundra me, ja u qifsha motra, ja u qifsha rëp. Respekte. Hello. Hi. How are you? Hello. Good? Goodbye, qifsha. Go, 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 I don't like you. Go. Go. Go, qifsha rëp. Go, ore, pidh rëp, se, go. Qifsha rëp. Oh my Qifsha rëp. Do them go kjo që prep lojen. Qifsha motrën. Mas gjoj njeri ma. Po gju motra jote, o kar se motra jote maron mu du. A kupton? Ne kësi puna se kushinës tonë, kush do ta gjuj që ta si ja shiva motrën? A më si ta gjuj tjerë ben se ta shiva familjen? Ti shiva rëp, ta pallova motrën kar. Na ti qifsha rëp, ty të vdek familja, të vdek foshnja, rëp qim dibre. Qifsha dibranën pjell, qifsha motrën blok. Le pa po, ki ka rëp qima se kam zanat tjetër, o pjell motrën, mos i tërgoj me fake. O pjell motra, se që të punë doni jo me denoncu, pak fak doni jo. Kush e gju si ja qiva motrën, prej. Tjere fret, ta qiva motrën, mos gjyma akullore si ti qiva rëp. Ta qiva mbesën, ta qiva, ta qiva foshnjën gjenitale që i ke familje. Ja u qiva motrën, ti që të gjyt me privat, do ta qijet e motrën. Ta shkërdhej motrën. Oan, ta qi motrën pjell. Ku je qifsha rëp, ku je ta qifsha motrën? Ku iku motrën qime, se nuk e shoh se gjumë privat. Me pesë do ta qijet e motrën pjesë, do të kapi ty. Fodja bllok, ar, kar! Fodja bllok ti rëp qimit, rasja bllok. Fodja bllok pjell ropshit. Fodja bllok se ja u shi, ja u shiva motrat. Fodja bllok. Fodja bllok, o ti moderator kar, fodja bllok 2 sekonda. Fodja si ja qiva motrën. A shef apo s'e shef? Pjell ropshin. Si ja qiva foshnjet e vogla. U qifsha motra qa keni gjujt kundra, qa keni qenë duke live që keni thënë mos gjuni. Ju qifsha motrat, ja u qif motrat kozaku. S'mu i bëj blok thot se me këtë e ke hek thot modin. Që të bëj unë moderator, qia pak motrën. Qia pak rëp që ati. Qia pak rëp. A morët vesh, ju qift motrat kozaku, se kozaku ju rrim live juve, ju bën me qesh, ju bën, unë dhe pak keni pun minutash. Iki unë pale kur më shqipni, nashtë s'më shqipni, as sot as nesër më live. U qifsha motra, se jeni rëpqima ju. A kupton, sa ma shumë delin ju neveritni si njerëz. Se Kozaku ju jap argëtime juve, ditë për ditë, ju qifsha motra. Jo për ropsha brez, rëpqimi, ju qifsha motra, ju qifsha rëp, ju qifsha familje. Sa ma shumë ju ka qi motrat, Alex Visha, Kozaku, Klevi, jo, Dionis Biba, ju ka majtë si skllevër, ju ka qi rëp, kanë bo lek, herë hyn TikTok, herë s'hyn, ose rrigojnë, rrinë serioza, ju majnë si skllevër, si rëpqima. Faj, ju man pllam dorës juve, ju bën argëtime, të uzime njerëz në rrugë, Faj deli keq gjithmonë, ju qift motrat faj, ja u qift rëp, ja u shkardhe farafisin. Jeni pidh motra ju, jeni si njerëz, a kupton? Pra ne Edi Rama ju qi motrat në pjell. Rritun zinxhirin, dini tan ditën protestë si rëpqima, tu bo stora, të tregu se jena në protestë, tu kap me i pjell, tu pi Fanta, tu pi Coca-Cola, a kupton dini me bo protestë, si protestë tu hec kot, tu bo xhiro. Protestë tu bo xhiro, edhe Edi Rama tallkarin me ju. Edi Rama tallkaj me ju, se jeni rëpqima ju, s'bani protestë me rrëmuj. Nuk e shlo Edi Rama venin, ju jeni popull varikaristash, jena qu thoj në kam, ku i plasi kari, kujt i plasi kari, ku i plasi kari, se jeni qu ju në kam. Ti e gjëna, po qif gjëna o motra, qaj hallin të më pjedh motra, ma di ti më rrët kari, marr pall kari, se qallë e afsish kam unë, më kar që mune me bon, ti thu që ne ky o shoku, i baka dy role edhe TikTok edhe kështu. Or pjedh motre, me mu merret ju qif sharëp. Sharëp në pjedh motër qim. O rrët kari. E keni pa kur vini kari, vetëm shikni në qerje, dini sa qerje kam o pidhur, nuk jam si qerje si këto. Qerje pidhash, qerje kalamajsh, qerje bëshimash, që i takoni nga afër, s'kan lidhje me kriminelin, as me karin, as me pidhin, as me sherrin, as me asnjë lloj gjaje. As pa qeshara, blak qifshara, të blesh ti mu pa buk pjedh motre. Ka za qifsha, se me tregu një gjatë vogër, ty që tash me pjell motra, vari ka stu ka e morë qifsha rëp në pjell. Rrët kari, se se kanë boba atë gjë, boba nuk e kanë. Me i thanë, a do na mën, thot, si bon, thot, qa do me të dhonë, thot, ta kem unë qatë gjë, po ikë se po të qira, qifsha motra në pjell. Qifsha, se me ju sa është me folë të mblejf, se ju vetëm, ju vetëm dini me bane i meme në i gjë, me, me mërë policin telefon, del tjera qifsha rëp. Daniel pjell rëp, shec blak qifsha rëp. Ec, qifsha motrën pjell. Atë shima. Se unë djerësit ato morë me ju varigarista. Je i virë që pa, pa bje motrën tatë ma prishë virë gjërini atë qifsha rëp. Bjera pak motrën tatë. Pa kum ha kari ma gjuni as gjuni o kara o palla karash. Me qe me prit nga TikToku nuk rrisha dje nga dreka kur jam fut sot jam fut o rëp qima gati 24 orë pa hyn TikTok. E gara qifsha rëp. Mos gjuni, e gara pjell rëp shkum ha kari mu për gifte o pall kari. O rrota karash. Unë që ata du mu shput nga TikToku mos ket as gifte ma as audiencë. Se të filloj kam ato profesionet e mia pall kari. Rrot kari. Kjo është ai se ta qi motrën o met. Kjo është pidhi motrës tate, dil jashtë tash se qiva rëp. Ma të shkërdhin. Ta qift motrën. Ty e ke shtata ti qifsha ta në rëp. Rrin Angli qijet motrën në Shqipëri si mush. Vëlla. Ha të qifsha rëp. Qifsha motrën. Ma të qim. Respekte të tova. Qa thoti, Ela Kristela dhët ke live. Qifsha rëp ty edhe Elës. Ta qifsha motrën. Kar, 10.000 vetëm a ka me hy. Ajo qa ka, ajo pidh motrën, Jennifer Lopez nuk i ban, procedurar. I ban ka Ela Kristela, trupin këtë së në lit. Të pa pa bëj pak selam. Selam Atina, selam Atina. Njeri ma pozitiv. Ore mor kar mos luj. Ballkari. Mos luj me dorë rrët kari, kar. Ballkari. Jena njeri ma pozitiv vetëm të kanë inate, po vari më kari në burg, kum ha kari mu për to shoku. Oh, amigo, amigo, por favor, eh. Eh, muy guapa. Hola. Hola, eh, ¿habla español? ¿Dónde eres? Española. Muy guapa. ¿Vivas Barcelona? Sí, italiano. Parli italiano? No? Vivas aquí? Y se acaba el pie. Vivas en Barcelona tú? La playa. Villanova. Ah, ok. A ke cigare, në t'japi cigare kështu. Cigare të shkovi. Mi vore cigare shkovi. As e vetë, as kërë, dush. A bjaki? Si? Cigare, tash me aprish TikTokin, a tash me aprish. Okej. Shuj se më si fol. Ja dhash i cigare rëpshimës. Mos e pi cigare në tavolinë, o kar. Mos e pi më live up se të të shim bëth. Kari kar, kingi, respekt. Ja, e nxorë tabelin, a shef. Po tash i suku me të shim bëth, thash. Po pse e nxorë marrë, o, o gabel, o jep. O, o, a, ju nisën e tija? O vari kars. Iga, iga, mylla, haj. Po pse e nxjerr për të më hap bëth, si keshe pa pi cigare. Më ta fut në i shpullë, se vetëm se më vjen gjinarët. Mërë bëth shim, mërë vari kars. Katër herë ma ke nxjerr. Hajde ma prek kari. Po të është pak qetë pak e ngua. Ik tash i vari kars, haj. E se më ta myll çun, haj.